për të hetin përpara drejt Evropës. Pra Serbia ka sjell edhe këtë përçarjen mes Jakov Milatovic dhe Milojko Spajic, pra president kryeministër dy bashkëthemeluesit e Evropës tani. Po t'ju them të drejtën, Serbia është ajo që nuk i konvenon që Podgorica të haprojë drejt Evropës me një dinamik sikur të kishte filluar. Por në anën tjetër duhet të thekur se një rezolutë e tillë në Serbi nuk ka kaluar. Dhe në Maltëzi kalon. Dhe t'ju them të ajo që është më rëndësishme është se për Jasenovcin kur kush nuk e mohon krimin, kur kush nuk e mohon gjenocidin, vetë Kroatët janë distancuar dhe çdo vit shkojnë për të përkujtuar. Pra pse ka qenë kjo nevojë që mu për Jasenovcin të nxirret një rezolutë ku nuk kontestohet, ku kriminelit që kanë bërë krimet aty janë të shpallur kriminel lufte dhe kanë përgjegjur. Në anën tjetër, njerëzit që kanë bërë krimet në Srebrenicë nga një grupacion politik janë të shpallur heroj dhe mban si heroj dhe këtu nuk mund të kemi paralele. Pra thjesht Jasenovci për Srebrenicën nuk qëndron, nuk ka pasur asnjë efekt që të bëhet një gjë e tillë, të them, efektet kanë qenë ndoshta për një ajtë nevojë të mbrendshme partijake për të mbajtur afër të gjithash votuesin klerofashist serb, edhe pse mendoj se lideret do duhet të tregojnë rrugën votuesve të tillë dhe ndjekësve të tillë se nuk është politika mesjetare, klerofashiste, kishtare, nuk është diçka që na siguron të ardhmen e lumtur as rajonit, as malit të zi, cili vetëm është me gjysmën e trupit të themi këtu në Evropë, me qësë është anëtare e NATO-s dhe ka arritur shumë në rrugën e integrimeve dhe të kthehemi mbrapa. Megjithatë, jam i bindur se ishte këtë një lëshim i momentit dhe se lideret do të shohin se me këtë që kanë bërë, nëse do të ndjekin, atëherë do të zgjellin në mes të dy rrugëve dhe pastaj do fitojnë përgjegjen natyrisht nga pjesa tjetër e shumicës parlamentare. Ne nuk do të përkrahim natyrisht. Duket se të dy, edhe Milatovic edhe Spajic janë bërë pak si Vučić, shkojnë në Bruxelles dhe janë Europian, vinë në Maltëzi dhe kthehen në Balkanas. Absolutisht është një qëndrim që nuk mund ta kontestoj kush, këtë lojë janë ke bëjnë dhe është interesant se për momentin Evropianet me gjithë ata janë më të afërt me Beogradin, ndoshta si fuqi me malle, ndoshta edhe për interesat që do të zgjidhin çështjet me Kosovën, ndërsa ndaj Podgoricës më njëherë merren hapa konkret sikurse u morën tani edhe me letër protesti që ban Kroacia, edhe me anulimin e vizitës, të gjitha këto, ndërsa në raport me Beogradin këto nuk ndodhin, edhe pse Evropa fare mirë din se pas veprimeve të tilla që ndodhin Beogradi dhe askush tjetër. Është ndërgjeshme klasa politike malazeze se Kroacia mund ta bllokojë rrugën e antarësimit në Bashkimin Evropian e nga ana tjetër Serbia nuk jau përshpejton dot. Po mendoj se klasa politike është e mendimit se nëse Kroacia ja ka fal Milo Djukanovicit Dubrovnikun, sulmet në Dubrovnik për hir të raporteve të mira për hir të rrugtimit evropian, do t'i ka përcej edhe këta. Pra, mendoj se dhe në Kroaci, kjo më tepër ka qenë, ajtë të thëndi, një tërmet i vogël, pa pasoja afatgjate, dhe unë mendoj se në qofë se vërtet lider shqipi politik i Serbisë Maltëzi dhe i kësaj shumice nuk do të ndjek atë rrugë, mendoj se Kroatët këtë do t'a kaloj. Natyrisht se ajo që duhet potencuar është se shumica parlamentare për veprimet e këtilla s'do t'a ketë përkrahjen e shqiptarëve dhe në qoftë se këta vërtet dëshirojnë të hetin Evropën drejt Evropës pa përkrahjen e pakicave, sidomos pa përkrahjen e shqiptarëve, nuk besoj se i pret një armë e sigurt andej. Pa marrë parasysh se është interes edhe i Evropës që Malin e Zi sa më parë ta nxjerr nga një, hajtë të them, një projekcion që duke të cilët tani në rajon për botën serbe. Po. Mirë po, është që... Unë mendoj se Evropa ka interes që ta nxjerr nga rreziku i tillë, se dhe këto veprime e ndihmojnë forcimin e botës serbe. Evropa nuk kujton të bëjnë eksperimentet e tillë, të japë hapësirë që forca, që bota serbe të forcohet dhe bindja për dominimin e botës serbe edhe në Maltëzitë e dominante. Thënë të drejtën se kur është në pyetje vetë disponimi qytetarëve, gjitha anketa dëshmojnë se mbi 80% qytetarëve të Maltëzitë duan rrugtimin evropian dhe jo hecin mbrapa rreth botës serbe. Nëse Evropa i jep hapësirën, ka mundësi që ndikimi i Vučićit dhe i Beogradit të jetë më i madh dhe ky disponim edhe të ndrojë me kohën. Pritet të ketë ndryshime në qeveri për të reflektuar ato çfarë ishin parashikuar më herët?
Në bazë të marrëveshjes, qeveria duhet të rekonstruohet deri në fund të këtij viti. Do të ketë më një herë tani ndonjë lëvizje, ndonjë ndryshim, apo do të pritet vjeshta, do të shohim gjatë këtij muaji, por mendoj se nuk ka ngutje në këtë drejtim dhe në qoftë se kjo krizë kalohet, dhe unë mendoj se do të kalohet, rekonstruimi i qeverisë pritet që të bëhet diku në shtator-tetor. Edhe një pyetje kam, tani deputetët e Europës tani kanë më shumë kontrolin e Spajç apo të Milatovic? Si kanë ndarë deputetët në parlament? Se duket se dhe mes tyre ka një luftë të fortë që mund të sjellë ndoshta edhe pasoja për Malin e Zi nga tendenca e të dyve për të ruajtur pushtet. Tani për tani, presidenti shtetit kontrollon vetëm dy deputet. Dhe fakti se Llata dy deputet ka kontrolluar mu për shkak të tentativave që një pjesë e pesit ndoshta të anonte edhe drejt partisë Milo Gjukanovićit në atë kohë, dhe kjo ishte si një presion që e vetmja rrugë të cilën e cila ishte e pranueshme për Milatović, pra presidenti i shtetit, ishte shumica me partitë serbe. Pra